sot me 7 maj të majtë 2023, jemi këtu në odën tërë, në odën e Fenerbahçe Krasniqit, përzat janë dhanosh, Lejdan Goshe dhe Florat Krasniqi, e onë Fenerbahçe Krasniqi, dhe ta knej këmë në Sherry Lozit, pra odrin e juj, halbon që shonë. Oh,
بدني وقوس مديوني Oh, bless me, Bona.